Nisma Thurje do të dorëzoj sot në KQZ kërkesën për ndryshimin e sistemit zgjedhor. Kreu i Nismës Thurje, Indrit Çabani, theksoi se përmes sistemit zgjedhor aktual po mbahet pengvendi, sipas tij ka ardhur koha të jepet fund kësaj praktike. Sot ka ardhur koha për të dhënë një goditjen e fundit këtij sistemi dhe për të mundësuar rotacionin politik, për të mundësuar ndryshimin politik i cili ka ndodhur kudo në rajon, ka ndodhur kudo në Evropë, por në Shqipëri mbahet peng edhe për shkak të këtij sistemi zgjedhor, edhe për shkak të ndryshimeve kushtetuese të 2008-s, të cilat kjo kërkesë, ky referendum do t'i shfuqizojë. Kemi ardhur sot këtu, po i drejtohemi KQZ-s për të marrë formularët tip. Brenda 20 ditës KQZ-ja është detyruar që të na pajisë me fletët tip dhe nga ky moment ne do fillojmë mbledhjen e firmave. Sipas Çabanit, Partia Socialiste po mban pushtetin prej vitesh fal këtij sistemi zgjedhor. Koha tregoi që Partia Socialiste fiton shumicën e vendeve në parlament apo në Këshilla Bashkiake, megjithëse nuk ka shumicën e popullit. Pra populli shqiptar, po edhe populli opozitar është shumë herë më tepër se sa votues të Partisë Socialiste. Për këtë arsye, e vetja mënyrë se si Partia Socialiste qëndron në pushtet, edhe pse ka pakicën e shoqërisë, është për shkak të këtij sistemi zgjedhor i cili në zgjedhjet e fundit ka dhënë 7 mandate plus në tavolinë, zgjedhjet e kaluara ka dhënë 6 mandate plus në tavolinë, pra marrin çdo zgjedhje mandate, vota të cilat nuk ja ka dhënë votuesi. Ndërkohë, votuesët i Nismës Thurje ju mohuaj drejta për të futur në parlament. Pra 10.217 votues, të cilët doni përfaqësoheshin nga Nisma Thurje, sot nuk janë në parlament, jo sepse nuk ishin mjaftueshëm, jo sepse nuk donin, po sepse sistemi zgjedhor ja merr votën Nismës Thurje dhe e delegon një parti të madhe si në këtë rast Partia Socialiste. Kjo do të marr fund, kjo duhet marr fund. Me hir ose me pa hir, ky kod zgjedhor do të ndryshojë. Pesë parti të vogla të njëjtën kanë bërë bashkë përnisjen e fushatës ku kërkohet një sistem i ri zgjedhor me synimin kryesor për të patur lista të hapura në zgjedhjet parlamentare, në mesin e të cilave është dhe ulja e moshës së votimit në 16 vjeç. Për të arritur qëllimin e tyre, ata thanë se do të përdorin firmat e 28 deputetëve, në të kundërt do thrasin referendum kombëtar.